Kishte dalë kryeministri jonë sonte dhe thoshte, ku ishin flamingo, thoshte 10 vjet më përpara. Vriteshin nga gjuetia e paligjshme. Që flamingo thua ti mo, pallosh i gjatë. Ne si flamingot ikëm kemi 10 vjet nëpër botë mo. Si flamingot na përzut edhe neve. Qa protestues, qa ambientalist më tregon ti mua? Ata që ke atje ti e di për qa i ke, nuk i ke për flamingot, are. E do trosh fare, as nuk na ruhet trapi për flamingot, ne. Ata atje i ke për çmimin e naftës, ata atje i ke për spitalet, që shëndetësia është zero, mos të ndodh gjë elhamdulillah të ruan Zoti, lutemi çdo ditë, 5 herë në ditë, më kupton? Të na ruaj Zoti lart, po të jetë për shëndetësinë shqiptare, të të shumtit. Atje i ke për çmimin e Nutellës, ore çmimi që të thosha una, çne çmimi 10 euro, këtu dhe në Itali 3 euro e 4 euro, e ke për çmimin e avokados që është 2 euro e 50 cent një kokër avokado, dhe në Europë është 1 euro, e ke për çmimin e naftës, më kupton? Për çmimin e naftës, e për paketat e maleve të tua që na tregon paketat e maleve, vajtën, ndërtuan ata, jo po duhet të kishe marrë licencën, edhe ua fute skrepin. Apo për tokat që po dalin me pronare pa pronar, mere nxirr, jo po është toka jon, jo po është shitur, jo po më the, jo po të thash. Për pasiguri në vend, për çfarë do të them unë tjetër? Po të vritet polici në mes të ditës, çfarë do më mo, çfarë? Për piçkat e vogla të Mirela Kumbaros, për këto më janë shqiptarët atje, për papunësinë, qa flamengo, qa flamingo, thua ti. Ne si flamingo ikëm të gjithë, na dekdisët. Ky thot flamingo, po më ruhet trapi mua për flamingo. Je në metro ti, ore. Qa flamingo, flamingot janë të fundit, ore. Edhe ata flamingo që ta dish, po janë atje ku janë, janë për faktin se kanë gjetur habitatin e tyre, nga që atje nuk shkel njeri, është si të thuash vendi pa prekur, është vendi virgjër. Nuk janë se i solli ti flamingot, apo i solli Mirela. Kush i solli më? Lops. Kështu që në protesta çdo ditë mos u ndalni, duhet të ikësh o Rama. Kaq, ke marr fund. Politika jote nuk më pëlqen më. Jo po iku Rama kush do vi. Ato rob ku t'i kini ju të tjerët që thoni jo po kush do iki Rama, kush do vi. Të vi një tjetër dhe po s'është i zot, prap t'i iki dhe ai tjetri. Po jo kështu. Ke kaq vite të duruan. Je bërë si lordi i Shqipërisë. Qa bëre, ore, na hoqe, na çove të tërve në emigrim. O më plas trapi mua flamingo. Qa flamingo, ore, qimi? Unë i ika si flamingo, vetë, se ngelën këtu zullumi, zegjinet me shok, qa tal bythën tje. Shokët e mi të gjithë dhe shoqet e mia janë jashtë, ore, kush mësoi iku. I ke të gjithë Gjermani, Itali, Luksemburg, Suedi, gjithë botën, Angli, kanë ikur. Qa flamingo më thua ti mua, ore? Pjerdh unë për flamingo. Ne kemi ikur si flamingo për vete, po ndjemi të huaj në atdheun ton, të huaj andej. Nuk dim ku kemi kokën, ky thot flamingo. Në protest çdo ditë, ore, Rama ik.